Miratimi i projekt vendimit për terminalin e pasagjerëve në krye qytetit të shtyrë pa anfat. Këshilli Bashkiak i Tiranës e ka marrë këtë vendim pasi më herët u përfshin nga debatet mes anëtarëve të djathtë dhe atyre të majtë. Majoranca deklaroi se projekti për terminalin ka probleme juridike, si dhe pronësia e trualit është e paqartë, por të djathtët i kanë cilësuar këto argumente si politike. Pse është trajtuar ky koncesion me ligjin e vjetër? Për arsye se ka më se një vit që ligji për koncesionin është ndryshuar. Dhe sugjerova që duhet të ripunuar akti dhe të na kthehet. Problemi i vullnetit nuk mund të fshihet pas artificave juridike. Nuk mundet. Dhe sot pretendimi që materiali është paraqitur sipas ligjit të vjetër dhe duhet i vi këshilli sipas ligjit të ri, është krejtësisht pa vend. Debati për terminalin ka sjellë edhe akuza personale mes anëtarëve, duke bërë që kreu i Këshillit Bashkiak Aldrin Dalipi të kërkojë ngritjen e një komisioni etike. Në qoftë se dikush nga këta këshilltarë që pretendojnë që kanë një uri, marrin përsipër për thënë që qyteti nuk i takon këtë. Qoftë ky edhe jurist me flok apo flok në këtë këshill, e të njëftë që Shqipëria kush është ai njeri i cili i ka marrë vendet e punët me shërbimi që i ka bërë gjithmonë pushtetit. Okay. E mori dhe këtë vend në Këshill Bashkiak duke e bler aty dhe vjen tani na bën moral. Mbledhjen tjetër do i propozoj këshillit që të ngrejë një komision etike dhe ai komision etike i cili do jetë i përbërë nga këshilltar me integritet në kuptimin e gjykimit të çështjeve, të marrë për sipër që në raste të tilla të vlerësoj që këto gjëra unë mendoj që s'ka pse të ndodhin në Këshillin Bashkiak Tiranë. Pavarësisht debateve që shoqëroi çdo pikë të rendit të ditës, Këshilli arriti të miratojë statusin e ri të klubit të futbollit Tirana. Këshilltarët e LSI-s, por edhe një pjesë e këshilltarëve të majt kanë dhënë votën pro. Kundër këtij vendimi votoi kreu i grupit të majtëve Gent Gazheli, por statusi i ri u miratua me 33 vota. Nëpërmjet këtij vendimi Tirana kthehet në një shoqëri aksionere, ku 66% të aksioneve i shkojnë privatit dhe 33% Bashkisë së Tiranës. Vendimi është pritur me entuziazëm nga tifozët e klubit, të cilët ishin mbledhur jashtë Bashkisë së Tiranës që në fillim të mbledhjes, duke qëndruar aty deri afër mesnatës, kur edhe u mor vendimi.